Miqtë mi, sot jemi në spitalin veterinar për të folur për kafshët, miqtan më të mirë, dhe pranë meja është veterinari doktor Martin Lazani, i cili do të na flasë sot për sterilizimin. Sa e rëndësishme është që kafshët tona shtëpiake ne ti sterilizojmë. Të përshëndes. Përshëndetje. Atëherë, sterilizimi është një nga problemet më të shpeshta, sepse normalisht kushdo që merr një kafshë në shtëpi duhet të ketë informacion nëse ajo kafshë duhet sterilizuar apo jo. Nuk po flasim këtu për kafshët e rrugës që normalisht duhen sterilizuar të gjitha për të ulur numrin e tyre. Po flasim për kafshët e shtëpisë. Sidomos tek fillon me qenë. Tek qenë është shumë e rëndësishme tek femrat bëhet sterilizimi, sepse momenti që ato nuk sterilizohen dhe shkojnë në moshat të mëdha, gjithashtu duke mos kaluar as bashkëshmëri, sepse përgjithsisht familjet që kanë një qen nuk para duan të bëjnë mbarëse, edhe kur bëjnë mbarëse ato mund bëjnë një herë gjatë gjithë jetës së tyre që nuk është e mjaftueshme për qenin. Sterilizimi ka shumë avantazh, sidomos në parandalimin e tumoreve të gjirit dhe të piometrave, që është mbushja e mitrës me qelb. Shumë raste të kafshëve të qenëve femra që vinë në moshën 7-8 vjeç e lartë, janë mbi 90% e tyre janë me tumore në gjirë. Këto tumore përgjithsisht janë benigne, por një pjesë e tyre mund bëhet dhe malinje që jep metastaza në mëlçi dhe mushkëri. Por dhe tumorët benigne kanë problemet e veta. Ato fryhen, zmadhohen shumë, lëkura poshtë tyre çahet dhe është e pamundur të bëhet mbyllja këtyre plagëve. Kështu që këto shkojnë përgjithsisht në operacione që bëhen, operacione masive, heqje gjiri pothuajse komplete që janë për moshën në të cilën kafshët binë shumë e rëndë. Për këtë këshillohet në gjithë studimet këshillohet që bërja e sterilizimit në femra të bëhet brenda afshëve të para. Përpara afshit të parë është periudha më e mirë sepse i ul me 98% mundësinë për zhvillimin e tumoreve të gjirit. Kjo përqindje parandaluese bjen në afshin e dytë dhe në afshin e tretë. Mbas afshit të tretë nuk ka më fuqi parandaluese për tumoret e gjirit sterilizimi. Por sterilizimi sërish duhet bërë sepse parandalon diçka tjetër që është piometra. Dhe piometra është një smundje shumë e rrezikshme. Është një smundje me karakter kronik, po shfaqjet e shenjave janë akuta, që do të thotë mbushja me qelbe mitës ndodh në një periudhë të gjatë, por qenë përgjithsisht janë rezistente, nuk shfaqin shenja. Shenja shfaqin atëherë kur ky infekcion, ky qelb kalon në gjak. Toksinat e prodhuara nga bakteria kalon në gjak dhe kemi raste shoku, raste helmimi që qeni vjen në gjendje pothuajse kome. Dhe operacioni në këto raste është shumë i vështirë për vetë kondicionet në të cilën qeni vjen. Sa i përket meshkujve, te qenë meshkuj këshillohet sterilizimi, po jo në të gjitha rastet. Që do të thotë, kastrimi në qenë meshkuj nuk ka shumë avantazhe. Sjelljet mashkullore mund të parandalohen deri në 56% të rasteve. Që do të thotë, dhe mbas sterilizimit, që i mund të vazhdojmë me të njëjtat sjellje, me të njëjtat urinime, me pjesë, me të njëjtat agresivitetin, me të gjitha ato gjëra që nuk duhen bërë në shtëpi, domethënë siç mund të kapë në një lodër, në një jastik ose që mund të shkojnë te këmba njerëzve, përgjithsisht nuk parandalohen me sterilizim. Nga ana tjetër kemi problemet e prostatës që momentin që qeni nuk sterilizohet mund të çojë në hipertrofi benigne të prostatës, por nga krau tjetër mund të japi një qen i sterilizuar mund të japi adenokarcinom të prostatës. Kështu që ne përgjithsisht nuk para këshillojmë bërjen e kastrimit tek qen meshkuj. Qen që janë qen shtëpie, kurse qen që mund të lëvizin, mund të dalin nga shtëpia, që mund të shkojnë me qen rrugës ose me qen tjerë, është patjetër sterilizimi jo vetëm për pjesën e riprodhimit që të shton numrin e qenë në rrugë, por edhe për shumë smundje të tjera, sepse ato mund zihen me qenë tjerë, mund marrin TVT, që është transmittable venereal tumor, që është një tumor i transmetueshëm seksualisht tek qenë, që dhe ajo është shumë problematik. Kështu që qenë që janë brenda shtëpi që janë kontrolluar nuk kapse të kastrohen, kurse të tjerët po. Po përsa i përket informacionit, personat që kanë një qenë ose një masë në shtëpinë e tyre, kanë kafshë dhe shoqërimit, a kanë informacionin e duhur për sterilizimin? Përgjithsisht klientët tonë vinë... Beso ju keni rastet shumë ta në ditë? Qenë më të vjetë, më flasim për qenë që janë 10 vjeqe lartë, ku ka qenë një periudhë më ndryshë në Shqipëri që ka qenë shumë përhapur, atë përhapur qenë nuk i kam pas të informacion dhe përgjithisht nuk janë sterilizuar, kurse qenë që blejnë këto vitet e fundit sterilizohen qitë, edhe qenë edhe macet. Por tani është një epok
që kushdo mund të informohet, nuk është e nevojshme që thjesht vinë këtu, mund të lexojnë diçka, mund vinë ta konfirmojnë tek ne. Informacioni është shumë kollaj për të gjetur, domethënë secili mund ta gjejë informacionin, nuk është problem. Kjo ndryshon vetëm tek macet, sepse macet vinë vetë klientë dhe duan të sterilizojnë, sepse macet janë shumë më të bezdisur se që janë në momentin që janë afsh. Ato të mund të jetë mace që qanë gjithë natën, që nuk le asnjëri me fjet në shtëpi, janë dec që urinojnë dhe spërkasin deri 1 metër murin. Kështu që normalisht macet dhe pa informacion vini sjellin vetëm që të shpëtojnë nga problemet. Nga problemet që shkaktojnë, po tek qenët, cilat janë ato problematikat kryesore nëse ne nuk e bëjmë sterilizimin. Siç thamë, për pjesën e shëndetit e konsumuam, për pjesën e sjellin është çik problem tek qenë, sepse tek meshkujt pothuajse nuk parandalohet gjë. Do i vazhdojë ato sjelljet e veta, në raste shumë tralla kemi një lloj qetësimi, po jo 100%. Tek femrat heqim atë pjesën e periudhës së afshit kur era që lëshon femra mbledh gjithë qenë të tjerë. Dhe është shumë problem për pronarët të dalin me një qenë femër në afsh në rrugë, sepse do i mblidhen gjithë qenë mbrapa. Gjithashtu është pami që shpesh e shohim në rrugë tonë. Gjithashtu është edhe problemi që femra do të dalin, do të ikin nga shtëpia. Donë kjo pankën parandalohet në momentin që bëhet sterilizimi, por sjelljet e tjera, sidomos kapje disa jastikëve në shtëpi ose të shkruara te këmba e pronarëve, që janë një nga problematika më të mëdha që ne na vin këtu, është e vështirë parandalohen sepse janë instinkte të ngulitura në tru sesa me lidhje me hormonet. Për sa i përket procesit të sterilizimit, do doja që të na thoje, na jepni një informacion më të përgjithshëm për sa i përket qenëve të shoqërimit, domethënë kafshëve të shoqërimit, qoftë edhe për qenin, por edhe për macën. Okej, kastrimi është një procedurë shumë e thjeshtë, shumë e lehtë. Përgjithsisht kërkon një ditë hospitalizim, domethënë sillet në mëngjes dhe merret të nesërmen nga dreka. Kastrimi le plak shumë të vogla te macja pothuajse nuk ka plak fare. Është një gjë që kalon kollaj. Problem tjetër është pastaj te sterilizimi. Normalisht një procedurë më invazive, kërkohet hapja e muskujve, hapja e rajonit barkut, normalisht steriliteti duhet të jetë në maksimum, sepse mund të japë infeksione postoperatore.